Binjakët e Porsalindur u vran të martën nga një sulma error izraelit në rripin e Gazës, derisa babai i tyre ndodhej në qendrën komunale për t'i regjistruar ata. Aser Djal dhe Aysel Vajz kishin vetëm 4 ditë kur babai i tyre Mohamed Abu Al-Kumzan shkoi për t'i marrë certifikatat e lindjes së tyre. Derisa ai nuk ndodhej aty, fqinjet i telefonuan për t'i treguar se shtëpia e tij në Deir al-Bala ishte bombarduar. Në sulm u vran edhe bashkëshortja e tij dhe gjyshja e binjakëve. Nuk e di çfarë ndodhi, më than se ishte një predh që goditi shtëpin, tha ai. Nuk pata kohë as t'i gëzojmë lindjes së tyre, shtoi ai. Ministria e Shëndetësisë në Gaza ka thënë se 115 foshnjë të posalindura janë vrarë në këtë vend prej se nisi lufta.